Mirë se ardhët njerëz, unë Graniti, sot jena këtu me video në rollës. Kja është parkuri numër 2 brenda arenës. Mas përqimit malë që ja këni bo parkurit numër 1 brenda arenës, vendosë me bo edhe një map 3, në pak këna mi bo 2-3 mo pa gjatë. Wow! Doja me Lonin edhe Gentin, Lonin me sot për shohëm. Ka vendosë me pos probleme, edhe Gentin një kësisht. Op, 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 ja nisa me fluturu. Edhe që shkështë të thonë këna mi lu 2-3 mopa me brenda arenës të se janë parkura 3 kreativ, përbojnë lojen më duk original. Jo original për natë kuptimin, përbojnë lojen më duk diçka e rejt, diçka ndryshe. Dhe që... Lën? Agent, ja, ku shkaj shkë? Jo, Lëni, ola. Lën, unë me ty sot s'këna me shumë mirë, ja, Ron, ja. A, i, unë e përbojnë respawn, vish, ti ma mirë ik. Së ku të shë, pa të rëtullu se lo. E shërë shtash. Aaaa. Ja gjuva që atë pjesën për mas ku habita e je ka kamerën. Në është ta e pot veç pak fundin. Ja, falenderit te. A shty ti heq ajo? Kret, për mas më ka këthy. E, okej, okay, e kom prej ka bimish kamerën. Po ja përsërisim, apet, se më në me këthy atë pjesën për mas. No, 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 veç që të pusht më të bërë, perfekt. Okej, okay, kjo është më kërri mirë. Në kodë të shëri, më në shmequ rotat e para nalë, se është muscle, dullëm pëzit por, e kështu me rodh, e kështu me rodh. Gjente dhe te, a? Prejt e shumë gjendjen, gjentin e kena për mas, Luni është shumë për mas. Të që nuk e kena gjendjen cash. Te morëm që... Këtë, fillimisht te morëm që checkpoint, e bëjna respawn, ta që të regoj pse e bëjna respawn. Këtë, në u kthejet kjo pjesa e mrapshme, edhe ta shabë e unja blokej rrugën tyme, dhe që e shojnë ato. Oh. Ta kur dhe që e shkelin normal ju rshet kerri ose shtë diçka. Po, të shumë për s'pa ku bërin. Ja, qaj të po lën, qëfar drejtimi e një thëra. Mo mëre! Ku jetë të shku e lën ashtë? Po, s'lasht e kry për mas. Po, po e kry ti për mas, qa është talent, ha? Op, pa rosh, si dash me ro. Pret, të shumë më na uje këta e pjesta që bëna respawn ku, po je ka. E gjuj në apet. Ja, blokojmë qatë rrugën, edhe shkojmë nalt, nështë e shumë prej nalt ku për vi. Opa! Kjusha gjendja? Gjendja që ndërën stabile. Me shta nuk bas pas të nevoj mu merë me atë punë heqënë. A, një kosh pa, kur. Qarë ku du me ditë efekti pa ja? Pret, qatë e pretëm. E ku përshkan me e shvici, jo ga? Po, vish një trup e prejki po këtë janë si me një trup. Ja, jo, se prejke një trup po full gaz. Qësë me gjistik jam? Full gaz e gaz. Gjistik e prejke. Qërë e gëndë? Bash po më njënë asa më ka tajtë. Qërë e që shkryjet, la? Hajde, nuk ba ka zënë e vitën. Kujtës fjallë urin. Qështë, pa përshet ti me të më në vë. Në vëllë jep, jep i gazë bëqin, jepu. Aha, pa pa që. Tërë në tash, gjenë ti shkanë, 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 e të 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 të. Edhe shumë që është bjen kurth. Ma, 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 ma! Qëta i përbak? A po dhe qa është, pa po kurth që është rëtët. Po me pas livrit në ajse. E po, që të qisho me te kalu? E po! What? Qo ndodhi mre? Qa ke shi kjo burë? Ta kom shua zëllën. E di qysh, thash, pa e provu, pa bo kur që qa pëndodh, hesh kur që zbejsh, a vish rrisha në ven, sa fort, erdhëm ka lovë, ta njës di qa ndodhi, pej na e rrishet, i shka erdhëm shtyve. Ka mërë e kom shua ato? Lën? Okej, që erdha, erdha. A kini hacker që ato përpora? Jo. Ko ka je ka? A, po se jam bërë i zbom, okej, okej. Shkoj na full koncentrim, edhe tash nuk ka bo pritje, bal jo kom prit. Na, nomin e ke bo. Ja, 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 që është e kom bo nomin, minimumi 2 minuta e kom hullë të jo këshyri juve. Shtë, tash që dhëtë me bo me qurru të atë e pora, që është të? Ja, në garantë të me dikon kjetë që të është live video i sa o dollë. Po dhe, tani, jo sa përgjë në zirën. Dikon provat, në vedje i geni. Ja, ti e në montazha. E, ti, ja, ti të në vedje që. Po thua, ha? Okej, ane pro. Hajtë pro kalla ma shtash, gëndë. Noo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 
direkt mas te, që e Leoni i pare. Et. E ka mundësin me ik, edhe ik u qëtash. Vrecë, nashta si nashtu e po kjerën tem. Mirë. Po hyp ma, po akuma, po! Ika, jeke ato për ma, solen. O, no, mërcaj! Mërcaj me ato! Që kjo për nga vijet.
Frete, e kom bishtin se përpe nga i ka. E qenë brotën e parë, japëm gaz. O, a pet e ka ndon hekrin këtë. E, granit gu, ku e, po të pëngëm bishti, ha? Breje, breje. O! Ja, që ndodhe. Kungu, ej. Hajde, jepi granit. Po s'mun as mjep, e kena stopin. Full gaz, shkojmë. Ku e checkpoint i check, eh? Shesh varrugë pas ta bërë. Ja s'kam të shku, ej. Në varrugë të i dëkshme. Shola jam mirë. Po pa mirë vëdo këtë shko. Qebra e morë checkpointin. Sa ti jo, ha? Hajde, lënë. Hajde, lënë, ta zdo vetën. Jam të varrugë. Në mapa së jem të edita jam mirë. Sko shet checkpoint. Që ka uqa? What the F? Mo, Po qëfar të kalu me këqire gjithë të ro? Au, së po me me t'pala. No! Granet kera më përrrit që të. Që andodhe mërë me këtë farë flokë, o do mu mukoll, u kolla. Mukoll kjerë këtë flokës. Mu mukollez. Nuk e di që a pëndodhë, s'po këthej ka të flokë, ka t'i shka pëndodhë. Në shta pjo tollën gumbat. A përdi që pëndi shka zhurëm. Na e t'nollëm t'i këshirëm. Kua? Na në qatë brinja 3 minuta atje. Që t'u lu një kejt atje, mos jem a morë qaj njëri. A ke morë që këllë ndin gëtë? Po, qëtë është. Okej. Okay. I këm t'i. Oh, shit! Oh, shit! Të menu që e kam atho më ropa me t'alëshu. Po, t'alëshu, vish për në një. Oh, hina më pringle! Oh, e di qa ma ke bo rrymë për mas grejt. O, ka ma je kelpin dhe më mbro. Fuar, sani me rrymë. E je ka që t'besht. E, po t'a nalë ka volumen. A, i rosh pusht, se i ka bishtin me vënit. Qështë e full rrym. Po me me drejtu, granet. Po s'mun është dhe dhe mu të floka që i se në mdodhi. Që e mu kall krejt? Sa fërë, që kja bevej ka parkurin, po ta kall ka kjerë. Ja, pre vëllo mu kam bëvë dhe asë një të pashtë. Se e bevur, hajde, të disa ka bimin për bëhem. Që që janë teori. Gjigi, ka ljova, disa. Plus ma e pidoja një. Jo, që ka bo, por zëti e ka lëngë këto me disë rrugë. Jam të rëziku me shku për mas. Okej, okay, shëqërës pas ka nevoj me këti ma. E marëm që i kuatë. Ka, meta në shtë, ti dhe varë këtia. A ka bova që rosh pusht. Jo, e mora checkpointin, GG. Edhe tjetëri ka ka për para. Jam bëllë 5 checkpointa i kam, sa i kiti lën? Ti, te ka uqat jam. Kale me, ja, nuk ka keme të mrofa. Pret granet, se rrima. Shtu jam të një shej. Po besoj të të regu të fakt. E, qëta është më hypë një këso nachos. A, qëta është dola në festavica dola. No! Mere checkpointin! Yes! Am qëtë e checkpointin? Po. Okej, okay, pesha finishin për para. Për, so vi bjen, ma pak se 9 minuta. E, kalova. E, dhe të kua me shku me mopin e dytë, që që pa unë po. Shkojmë. E ta shokoha për mopin e dytë. Peshe një qena me motora, këtë motor së më garo që këtë gotë me vëzdit. U patko një motor që pa dollë për mdo, ka dikon 2018. Okej. Okay. Peshohëm qysh për shkanë, po ka i shpejt valë, po së narua dhe qysh vëzditët. Ka më garo me vëzdit për erë fundit për kena lute. Është një mod me lu me shta motora, e shoj një vi për mas, lu një e se kena lu më dhe dhe. Ja, dhe kënë tipet një kam dhe kena lu. Oh, o, djemë që akum bo! U ma kësha desh me pas pomjen për juve për mas, su që që rrymë. U shu rrymë. Runës e rrymë a ju vronë, opa, rosh për. Para mena një qabona ma herët, e ta është rosh pa nevoj. Që do pështë, pa, mas checkpointin e kena marë, opa, u kallë një. E kom në rryma. Rryma, kënejt gatë rryma. Bravo lën, bravo lën. Luni lun me tas tjerë, e ko pak problem. Aj! E ko pak problem, i kontrolu në dorostë, kër do të mjaf veç pak gaz, jo maksimum, se tas tjerë më nësh veç maksimum gaz.
Po, mira, po zita e parë që mira, është ashtu për një hamburgera. Po, ja las po vipëm heq, jena met që të blotum, pari spawn s'kena zgjidhe. Po, ta bet deka, shpërtej edhe motorri. Po me shku ku e që t'kujnë të, ima. Veq vazhdaj një që të... Për pak e rosh push, vëllë në tarisht. Mës! A bet rosh push. Që ndulli? Se të shëjtu ka? Nëse më shëjtu ka, po du me hyp që të. Me shku pak shpejtis për më krim pu, që sa mirë hype ti? Valla ke shpërtyj lën. E, hyp pak sa jere. Një shpërtyj. Drejt, se mirë kaka. A jam kejt buka që t'man. Po, krejt mojnë, veç vazhda. Që dhojnë haje me buk se s't'man. Rogren. Ja, të ka dok që ju mrosë dhe si ju mrosë. A që anë e rosh? A ti lën nuk u dosht, as ti me rosh. Me të shë rosh Pala... What? Oh, qapo, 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 Pa që akum shtu interesant shtë. E apet. Për pak ka përsëre problemet. Po eksploden. Valla pja u një shpërtimet në stop, a? E vesh luheni, valla për... Mës! Se me kon me të lu me Elberin. A e gjumë me zëll. Kaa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 a
Opa, veç për taj. O, bella nashtë, jape. Cfar tekstura, plim, piko që dhe, se që i kam po gëtoj a malu në tje ku do dojtë 2020 në bukur. Për ma poster për do për një shto. Urime vitiri. Një metër para checkpoint e qërru, shumë vajtë. Ja, qa tje diko një mbrodhën. Një metër. Në të se prek shumë me durat shkrit. Qasekove? Gëdos, më nësh më zgot me brek me dora diqka. Në qas pseva për më tërrit krejt. Hajde, hëp! Uuu, sa mirë hëp ka më tërrit. Pa ka rëp, katastru. Okej, e mora checkpointin, GG atë. Gjagen. Së dash me dora. Hala për shpërte një halal një po. O, gjen. Ja, më upit është motivacion. Në, motivacioni. Ja, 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 dhe më se hëp din motivacionin për vërtëni. I shtojnë njëri e prejk checkpointin. Ej, dyve bjur 6 ta ka për mshen një mu? Po, po. Jan, ape! Ha, dyrë! Dyrë! Bravo! Zbi qa po bëjnë i shpë shpërthajnë një atëshë, bret e shalë njerë? Po, e mu... Dhe, qa do të vorë? Gjit mobi! O, jo atëshë! Gjit mobi për që të flokë, shirë i lurë! Ajde, le njefi! Bravo! Po, qëfar, bravo se! Po, qëfar? Na, na, po, po! Qërë mu, qërë mu! Ja. Forën s'di që shmi dhe thonë me bëmë masak, po më shka një shumë shpejt, të dhe vetë. Po granit, në është dojna me i të e pora se këtu tjera. Pa, pa, tjera. Qërë, qërë, bare! Na, le krejtë. Shumë shpërtime, a, kanë me ma... Kanë me ma bërë një përt video, kanë me dhonë qa bota në të shpërtime. Si e më na i bënë ka India mesme. Shumë video shpërtyste, a ka delje. Okej, ka... Video bombastike, opa! E morëm edhe që të qekojnë qdo. Vajzdojmë me tjertë, qëta ka ndo që kujnë të atë tjertë, së të ma tjertë zbohët. Nuk e dija ka të me në thonë gora me hypsh të nalta ju. Ma më drejtimi që kujnë të rrodhë, okej, okay, po mirë që jo më një të naltë. Vajzdojmë, vajzdojmë. Nuk okay, e një partë pështjelimi shtë. Okej. Okay. O kam shty më vetë që kënej. O, qëtu së pëdi që shmi të regu, për nashtë në smërini jo këtë hesh. Kur më rinit e një farë si UFO, dëk, shkoni në djohë, kini me jetë si najrë dishush. Oke, okay, mora checkpointin, vazhdojmë tutje, sa checkpoint të në kanë metë edhe 7 tjeri kena, i rrodhës për duke që apusht, po, më hartë të dëke që apusht, dhurë sakë, tjetëri ka pak në jonash. Lën, halo që atë jetë të deka? Po, bre. Aj, furë tje. Pa njëri. Okej, okay, dysh i gjeta përvejnë që i knej me shku, pjo besaj, se kja nuk ka troll race që nësë më besu. Dhe që shkojmë. Dhe qëta është ju shëmë, dhe qëta është dalë ofër juve. A jam të shku mirë shtë dhe t'i gjatë. Una me këshyrë për checkpoint, qëta shku e checkpoint t'i. Okej, okay, mirë, jena, nalë, pas kina me shku. Në, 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 në!
Mos, shpërthejmë avë një shtash. Granet për të një shpërthime të lo. Pa, fa, tash. O, tja dhe mu. Ty mos me të një e shëdi se me të një. Kesh të qaj arruve të allo. Tore, veç kër një gje i dejmë 5 t'i keme shpërthi. 5, 4, 3, a te bëj show? 2, ne. Bret, bret, në gjapet. Hajde, 5, 4, në 4 shpërthejmë. Po bëjnë atë që s'kom gjenë herë të barish. Nga që që to ka me kry, okay. Mojnë men. Kryje t'i aron jam, po jam me të rrugë që si ku mrotë tërë, dhe t'ngushta. Gjeta, po t'ine me halu t'ina i sena, jam e t'ikon. Vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. Shkoj në djath. Ty po mnajt që të, me fush t'i ci. Nga qit një map tjetër, që rrë me tapë shtë. O, oh, o, oh, o, oh! O, oh, që shkom shtu! What? No, pas ka shit prej mopita? Se kom dalu, heq. Qy qatë shumë? Ha? Pe shpërtime? Qatë shumë këm këty, më ka qit që... Po, ja dalë prej mopit. No! Më s'ke bërë rejsh kvit? Kur s'ti dhja? Rejsh kvit bënda t'kallë zëva, po... Aha, okej. Unë jam të rrugë t'a granit. Të rrugë t'a kuqe, me të dizdushti. Për i me? Rosh! Bravo, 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 respekt. Unë jam të i të të mejt i checkpoint, edhe dëmë pas kanë mejt. Ku është i rollë dëse? Po ma qëtë që a pushi të? Të i të të mejt i, ja? Ullan, një është të punojnë, shpejt. Qëllaja, qëllaja në cilën jam? Qëllaja ti në cilën jam? Le, kryu ba këtë mapë, që të shkojnë me mopin e tret në arena të show, ma pokazojnë atë si ta djenta jo. Shkojmë! Okej, për mopin e tret vendusa me bo me do kjerë shumë qëdeqme. Nuk e di farë qa shëllimi i këty me kjera është të njëtë në reale. E di që egzistojmë, për qëfarë funksioni kanë, a jam vesh për showa, ku me di qa. Vesh më do të motori, a qa puna, gentin dy rota, gentin rotullohet, edhe loni animal që, e drejtan. Vesheni është një kjerë ka gjaj i që detëshëm, op, më strokum shtë. Kjerë i që detëshëm, edhe të showëm tash bashkë. Kjerë bukur është. A po dhe qa tash, më strokum që të, Leonit qa të shkanë. Po ne film to. Bravo. Dhe shumë shfar mopi për na që lënë kë, qa ta dytë port ka në këgja mirë. Po, dhe shumë. Ej, as përshea? Ko, po, kjash po këta i ka. Wow! Që ka të troll? O granet, së viti ri. Dhe qa ka i troll, a pja qëtë juve apet qa të au jek. Po që në shpërtheva, ju ka lëni si zotni. Ti lënë qa potën rafshire. Jam shtyti gjinti. O, dhe qa ndyllë. Rëj, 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 se tu të kontrola. O, kolle, krejt. Rok. Anet, të bëj ka menej flok, për një kalësha. Po, dhe. Që të shka një vish drejt, rruju një të flok, unë s'di qa pëndodh kjerët. Pa, i keq, pa, pa, e. A, të ne di qa ndyllë. Po, dhe që të furra, granet. Flok e vugl për bote modhe ka jelë, që? E qa pëndodh nga to? Kërin e ti u bu flok e modhe. Po, po, ajo, e di që shumë flok, po. Se s'po stilët kjerri normal. Qa floka ja, më kontrolu ish i keq. Okay. Si për me rrim, kër për nxan rrim atë që po u për trylla. Oh. Okej, okay, që të mënet me ndodhë di shka interesant, që ke gjumë. Qërë genë sa të kallë kjerri, va. Që nashta se këtë adhëm. Mulatur e jo kom falc. Okej, okay, shkojmë që shtë. Nuk e dja e më të shku mira jo. Që nashta shtë mojt. Op, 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 rosh. Vej, granet, vish nejte e këqesha flokën kur po shkymet. U, lën, më sërdika, ma më sërdika, lën. Ja, ku? Po, po, vish këshire flokën, bashda, mirje, po tha më sërdika, hen mirë, drejt. Po, është po du mja bo një trollë që të ljonë, farë fa me vërë. Hajde, lën, hajde, e, cët. Bravo, lën, qashtu, vazhdojmë, hajde. Ha, lën, lën, lën. Qërë mu. Hajde, lën, hajde. Ma, no, më gjujti. Zëm! Dhe shta me shti me shumë najt. Arzova. Ka në arzove len? Jo më shtë pulli akur gjo. Ta dim ku jemi. Opa, këtë jëmë shtë. A do të më këtë ishtë. O, s'pa s'ka poste me. Menof ta shëve shkja pjesa e ngusht. Po ka ka edhe shane i gjën pa problem me shku me shpici. Dhe shumë gjendje në kena lonin, gjenë të inspesha eq. Shkojmë që të mëjt. Të shumë, që kja me rrym. Luni. Kopi rrym, ha?
Ma hupi kontrolën, krejt, ma prish i kjerën. O, ka me shpërty shtash, s'po e tesh. Shpërteva, më zdi qa puna me këta rrym. Qëto ma herët si kumë pongë këto. What? Kumë ka këthy? Pre me a, nice. Dë t'jene para me e. Si loj me pëdojnë, amin. A di ku kesh, të përmi juve shtash ku jene. Rrym, a qatë jam zonë. Mirë që pëkini rrym. Ești mă gând, mă gând, mă gând. O gând. O belian, mă belian. Mă bre mă odian. Mă bre, mă bre mă, ei, mă bre diem. Mă bre. Ha, bla. Mă tin kia. O, du her mă. Ce e aktivizm? What? Ce fundul na sta cena 2 veta. Ce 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 break dance. Alo, vale. Duke te ka furia kur e prek në sens atë. Vesh kur e shkel aktivizot kus di shapat. Lëni i ka po t'ishka e ka aktivizu 3 hera. E ka lut me po 3 hera. Hajde lën rap ngëm. Rujt e rryma se dësh me shku mungji drejt nalt. Ose për ndryshë t'kodh rryma. Me nejt atë rrugat. Okay. Drejta u mira nej ka rruga. Qa është? Hajde lën apë dhe në ti. Okej. Okay. Mo, bravo. Mës javu fuqin, mës javu fuqin se zdi atë hyp tani. Po po më dyp. O, granit, perfect. O, GG, ec, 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 trenet, tren se gritëm. Sholaj na mirë. Se më bërë presion, mare. O, ro, shëdhën. Me njo në rrët jëmë pusht. Jec, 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 stova. Valo, lën, kur bërë presion, di bëllë mirë. E, mora, që e këpoj, di në matë pështirin, dhe i tash. Në të dvetë, ja. Bëllë zarë u konë. A, mo, o, qëta këna po të video e porti shka gjashme, që shtë këna po me motor rrëmë është më hip. Në, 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 rrëshë pështë, rrëshë pështë. Nësë ko lidhë, ta është jena qëta e bajna paga bimë, co jere dina që dhëtë me shku drejt. Edhe me u këty të shysh, dhe që shkojna për fora, të e më për mas, shkojnë për fora, të e më për mas, shkojnë për fora, të e më për mas, shkojnë për fora, të e më për mas. Shkojnë për fora, ta nja fet. Tore gendi adje edhe Leonit dhët janë sigur nuk ka rrezik prej tyve. Edhe pse me ka lu që ta direkt din që të puja mëne. Nësë jam me e par largu. Ma një herë për një herë. Ma të haj me të të për shmoj. Rosh. Okej. Okay. Tore gendi ha. Leon ti ta shetin që adësh me bot. Shumë let, njëti në sen e ki, veç me shku drejt. A ja mëre mirë. Asë për mëjnë. Po dhe përveç atëhere hodat i këm për mas. Mërës përdi ka me shku? Preq atë, preq ta rritë atë. Ka me shku të lisi? Jo. Në këthejnë atë jo. Jo la po pëndohet, s'di. Jam të rëziku, për s'kam qa bëjt. Në shkaj drejt, s'pëndohet që e drejt. Po vëlla drejt të ta, gjithi. Jam të një lesë që atë shkani. Kur e shë një lisin që atë në lesë shkani. Më në në me rok lisin. Ta një vishipi një pak ma ona shkisi. Okay. Të rrima u aktivizu. A për më shenë e mu, qërë e lënë. Jepi, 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 më si hapë shpicin. Vesh pak. Po s'ki me mujtë mund gjitë, jepi me herë. Jepi, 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 bravo. Më si hapë shpicin. Bravo. Drejt, drejt, drejt. Drejt, drejt, jepi lënë, jepi, qërë për t'vjenë qëta shë. Leoni. Leoni. Jepi, jepi. A, dhe ishtë ta vëqyrë për i për shpërsoni me dollë për dritare për smesha. Bravo. A, më shumë ka dalje shku për më smero push. No, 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 jo veç kur peshen e pozitën e parë, për ndryshës të keni më të ditë. Po, checkpoint atë largë. Po, la pak ja ka të prume checkpoint apo parkura 3 ato, kategori stronë. Për që edhe lorën se kjo ka morë dorën që ato pëden. A mo shumë je kanole shlenë, mu nao me vazhdu pak, mos në malë tepre se veç ma zërë. Po, ja me ta sirë, po ma ja drejtaj, ola. E, ato ki drejtë, jo të sirë. Qëta është ka me më kallë rrima që shpesha? O, oh, që farë rrëmë agresive. Që shkom këtu? Po mdo gëtë timi në mëtarë më nëzjerë. A, është demë shtatë? Dive e shkurt. Ja, ja, timi ka kështë, ja, s'pua. Mu dojë që përqetë.
te me ekstra. Bashkë valla një falë gjithë jashtë. Po burë për dhënë në një tim vend gjithë. No! Oooo! Më ka gjurë nëllë! Troll ka ka! Tup me kalu shpejt! I rajë shumë të gjithë. Okej, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Qëto dëna me shku pa nëllë dhe tjetër nëllë se kjetë gjurë nëllë. GG. O, no! O! Shtap, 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 më zbirë, më zbirë! Rosh. Okej, okay, fillëm që është të. Edhe full gaz për të të mësirë për në gjo. Qa është është matematika. Eh, so jere perfect, që? Perfect, garan dhe gena dhe njëherë një example. A më shkojnë anë checkpoint të ashtë të shtë, dhe me në gjurë kjo nalë të sen checkpoint të shumë rop. E kryu a shumë mirë. Pret loni, ku e loni, në lesë roko. Ta shko, o, në ashtë lisit, o, o, shumë rëzikovë, o, nuk. Ja, ja, që nuk rëzikaj. Qashtu, ta është full shpejci apet, full shpejci. Te listi tjetër. Jepi, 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 jepi. E, ca është ato, a kina i checkpoint? Muuu! Oh, nubi. Okej, okay, mirë, ta është shumë për veti ku ka me shku. Checkpointin e kanë zbja zvet. A me ropë bushta, jo, a. Zbja po ka bëj, shtë. Po, jo, la pas në ka bu, po ta është ka me i ropë. A pet rrugë të fështirë, na. Qështë të bre ka bëj, qështë të ka bëj. Unë me gabu ga bëj, lëmë po te a gabu. Kësë po di o burra, dhe të mi jepë shumë gaz dhe qa po bike. Ti i qatë të me këmë, lëmë që sa nga tjena. No, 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 më zbirë, më zbirë. Më zbirë, më zbirë, më zbirë. Ja, granet, nërë be burë. Qërë për dhënë a që të po bi. A, s'po, ta shpejtësi. Sa rëzë, është bjenë që është të rëzë. Jo, kërë për dhënë a pi asojt nëllë dhe staj Ja, vëzë, në gjithë më shumë kjo tash. Që të pikë krejt tash këtë më gjithë. Sa rëtë të apikë. Sa dje naj, naj. Ola nubi, e që shkupe këtë? Ka zëva super që të dëshme. Ua granit, po mu më zëmba nërmës. Qa që kjo garan të më më shpërtyga në i sen. Ku jeti, a moj me të po. Mas te esh atë. Opa, e kalu va krejt. A po, po që. Garan me shkel qëto të gjumë, a shpërtajmë. Diqka këtë që nëse shkel i eq. Po, që ku shpërtajmë. Qërë që të granit, që është takë? Pret, pret, vishë në fejnë. Po e që e pojnë të rola. Opa, troll apë. Jësë mëjtë që është ta shpritu jasë. Këtë jam të rrëtullu. Që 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 kërë të taj? Rosh. A më s'ko një e që e pojnë në kena. Pret. E, a di shkam ka bërë i spawn me njënën rrët posh, me njënën nalë. Që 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 që? Mësë më qërësh. Ka ka e shpitar. Se te ka përcesh rrëjmen aty që pëdët me kësy e me ra apet posh, po bia tjetë tuk. Ranit jam te ufët, qa ka me bo? Te ufët, qa e rruga e hull që është drejt gjurë nalë. Nëse rrim to ma shumë se 2-3 sekunda. Që që drejta u mirë, tani nisësh, mi kalu që ato, se gjurë nalë qa jo. Edhe në fund, në fund rrugës, këthe unë djollës që mësë me metë rrotat e mërëm të apërmasë, gjurë nalë që thash. A po këtën? Sa e spikaj që shtë ndogë që sjeni të mundë të usam, po ka erë, ju thunë ishë mirë të këtova, vishë. Mund do këtë që sajnë së ndit një sharu. Pa pa, mirë ke kjo. A ti te, edhe një e kja fet. Aha, ok. Që mirë e ke full, shumë mirë po. Mapi mirë që ke. Mapi po kërësht. Edhe kjo kjerë di shka ma ndryshë për normalës. Edhe kjerë pa lidhje. Edhe za printerin du me printu si map, shtë edhe. Me noj të tem, ha? Ok, që kërë. A mure shumë këqyrë dikosh që të, qëre? Jo, një herë. Se s'fam po më një prejshti, veshë të shumë. Veshë pëse e kryjmë me të shyrë për kër e kryjmë të me dranë, anë e sen. E ta shka ka me shkua kur. Ja, mo se morën këse. Ku a mëre, që që po është ka ka... A po më bëjtë si ta? Ka për të eva? Jo, jo, what jo. Qëra atje ku ka ka që këpojti. Lejt ka vem bëk na. Kom të menu, menu të shë po është ata. Okej. Okay. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Up, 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 moje kontrolin. Kjerri po është, pak i zërë shumë po edhe në po është, edhe i mirë një të një. Okej, okay, për pak të shumë. Dhe më onë që i kodë vetit mira kjo. Ode, i kodë vetit mira, nuk është i pa nevejshëm. I pa përdershëm. Ode, i të shumë deleti. Që me të vonë tjetëri e kjerë, më të këtë, që ka përë që? E ma herë që kanë tjera kjerë? Edhe atje, ka përë që i va përë. Okej, okay, që sa mirë. Po shohoti. A dhe që ketë të folë për foltin. E une bashkë
36 cm larg për më mangje që kujtin rosh. Jo ma shumë, 36 cm ama përpor atë që. Ama si jam larg që që e përseritim, që janë nisi këll të keq. A e rrët e ufët janë. Qaja rruga e drejt gjun nalë, që që dësh me kalu pa ndër prej. Edhe si te kalu të shkan djallë, që mësë më rrët me të metë gumat e mëron të anë to. Ajo rruga e drejt e hull të ufët, gjunalt, që që më sërën to, që nuk dhvyn me gjunalt. Okej, okay, në qëtë me ka për ty ka ona e djot. Ona e djot. Hello, granet. Po, djot, djot. Lepe, sero, se që alë nuk të në zona, vesh për më shë. Nishën e pas nga për bora. Ndo. Po, po, të nishën, kam. Opa, problem, po s'ka me konë. Që të nga me po më ta? Po, për të asha e Sërë gje e rrugë njerë. Hajde. Mare, diçka sën regull. Okej. Më në fund. Ka që aji. E kriva. Jo, jo, me kri se kriva. Pa që atë emrë në të vërë. Okej, ta shkojnë a drejtojmë shtë. Sa më pak rëzike. O, sa kesh më baj ka respawn. O, rru, ta në ratu, do. Ma që sëmë ka mënu në i parkur më. E ola, përmonim shme. Kesh pak, se kjerë me o qasë mësojt. Ama, ta është për po, ti sukses dikëm për të nosh ma shumë. Po, veç me po, që shka ka lopë i fundit, jo me ta mënu shpirtin, po. Amo... Apo, ma zia. Amo, me po sa fësi, po më ishe me kryshkër. A, kryve, a? Ja, lot, ka ta e brellë, se e shëja, burë. Po, ka ma fësi, po se ka fëti, për 20 cm, ashtu një farë për kësë, më përdojnë. Vesh për drega i duni mi qurë rrët asë të të fundi. Që së dani me kryshkër. E për mene ti respawnin që po të rëzëjke në tjë. Hoppa! A, po, ka që të kesh. Po për shumë respawn pa lidhe ish. Ka për më të lidhë goja. Në me e të në tash këtë pa respawn ish. Po të rëzëjke në lidhe lë na. Në të ordhja më janë të checkpoint i 6 mëjt. Mirë shumë. One jam të hi për përmas në finish, vish mjë ta vëllë që jeni të nukë. Të gjithë shka ka e video për sot, këto mënë me po që që këmë tregu, një mënë me po edhe tash me mri për cilë të mënë këta. A me po granit të, që shkëm qëtë? Qëtë kesh, lirë ishtë dërzo, s'kisha me zgotë ma shumë. Kjo ka e video për sot, shmëse që ka pëqy, pa e një like nësë të një ma shumë o fan arena, sot mundim shumë, ose edhe të ma tjesht që shkëm qëtë, e na shkëm e më video në rodhës. Të që tash i kena edhe 4 sekunda, 3, 2, 1, edhe këtu këtë gjyhet. Just a sample, it's a poor. See you in the video. Bye bye.